Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Kosova asnjëherë nuk ka dashur dialog dhe se për çdo gjë është munduar të fajsoj Beogradin. Ai ka deklaruar se Beogradi nuk përkon asgjë më shumë se sa është dakorduar me Kosovën. Kemi të bëjmë njerëz, qëllimi së cilëve është dëbimi dhe shkatrimi i popullit serb në Kosovë. Ata nuk duan dialog sepse thonë se janë shtet suveren. Nuk mendoj se atje na prisin ditë më të mira. Atje do të kemi probleme të panumërta, por Serbia do të jetë gjithmonë me njerëzit e saj në Kosovë. Është e jona të ndihmoj njerëzit tan. Gjatë gjithë ditës kanë pralëmëruar hapjen e urës në Ibër. Do të shohim nëse NATO do ta mbaj fjalën dhe shpresoj ta mbaj, ka thënë Vučić për marrëdhënien me Kosovën. Por Vučić nuk po përmbush pjesën e tij të marrëveshjes dhe vazhdon të luftojë kundër njohjes ndërkombëtare të Kosovës. Këtë e pohon dhe profesori për politikë dhe çështjen e Ballkanit në Universitetin e New Yorkut, Alon Beymer. Për gazetën Bota sot eksperti amerikan i ka kujtuar Vučićit se nuk po e zbaton as planin franko-gjerman, edhe pse ishte pajtuar me të. Ai ka thënë se presidenti serb nuk mund të bëjë kërkesa ndaj Kosovës.